Тротуарët dhe hapësirat publike të Lezhës janë zaptuar nga një pjesë e madhe subjekteve private, duke krijuar jo pak vështirësi për banorët apo kalimtarët. Duke ju referuar shqetësimit, nënkryetari i bashkisë Enver Hafizi ka pranuar problematikën dhe ka deklaruar se do të ndërhyhet shumë shpejt. Ne jemi në fazën e sistemimit të rrugëve, por siç e dini edhe ju, firma kontraktuese për efekt të kohëve të humura që ka pas, na ka përballë me shumë vështirësi në sistemimin e automjeteve, në sistemimin e rrugëve, në çarkullimin kryesisht. Hapësirat e zëna me të padrejt qytetarëve lezhian. Edhe me urdhër kryetarit, kemi dërguar policinë bashkiake duke i dhënë ultimatumin e fundit. Në qoftë se ato nuk dëlargojnë mjetet që kanë vendosur nëpër trotuare, do i marrim me të sekuestrojmë të gjitha këto pajisje që kanë vendosur, që kanë bllokuar trotuaret. Sikur të mos mjaftonte thjesht zaptimi, nuk mungojnë rastet e përvetësimit të sipërfaqeve publike, kryesisht nga bizneset, që kanë ndërtuar shtresa të objekteve të tyre apo të shkallëve dhe hyrjeve të reja, ndonse cënohen pikërisht trotuaret.